Arbana Osmani shpërthen ndaj Oltës. Çfarë informacione ke nga jashtë? Sot në Prime është diskutuar të debati mes Efit dhe Oltës gjatë një jave të pasur me konflikte mes vajzave, është bërë virale dhe një deklaratë e Oltës që di shumë gjëra për Efin. Ndaj këtyre deklaratave ka reaguar moderatori Arbana Osmani duke shpërthyer ndaj Oltës se askush nuk ka të drejtë të gjykojë askë për jetën jashtë. Çfarë informacione ke nga jashtë? Siç ke informacione ti, kam të gjithë informacione për mua, për ty, dhe shumë e shumtuar. Dhe askush nuk ka të drejtë të gjykojë askënd për jetën jashtë. Secili ka të drejtë ta jetojë jetën e vet ashtu si të dojë, dhe me këtë dojë shprehur Arbana Osmani.